Venera Lumani dhe Lindi Islami bëhen prindër për herë të parë, ja emri që i kanë vendosur djalit. Një kapitull i ri ka nisur për çiftin Venera Lumani dhe Lindi Islami, të cilët janë bërë prindër për herë të parë. Ata kanë mirëpritur në jetë një djalë, duke ndarë lajmin e ëmbël me ndjekësit përmes rrjeteve sociale. Në një fotografi të ngrohtë familjare ku shfaqen me vogëlushin në krah, çifti ka zbuluar edhe emrin e tij, Drin, një emër i bukur dhe tradicional shqiptar i frymëzuar nga natyra dhe rrënjët tona. Krahas fotos, ata kanë shkruar: "Familja mbi të gjitha. Unë buroj në Strugë e buroj në Pejë. I bëj malet bashk. S'kej më s'kej. Ju dua, Drin Islami." Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.